Zonat e thella malore të qarkut të Kuksit vijojnë të mbeten problematike sa i takon kultivimit të bimve narkotike. Faktin e bëjnë të ditur ekspertë të policisë të Kuksit, të cilët thonë se ky qark nuk është i pastër sa i takon kultivimit të bimve narkotike. Deri tani nga shërbimet e policisë së Kukës është kontrolluar 85% e territorit të qarkut. Kryesisht ka filluar në kontrolin nga zonat e ulta. Vazhdon të zgjerohet rrethi kontrollit në lartësit. Theksojmë që drejtëria e policisë së Kukës ka të ngritur 13 grupe pune në gjithë qarkun. Kemi të informacione që ka dhe vende të tjera të kultivimit të bimë narkotike. Policia ka planifikuar punën dhe vazhdon për dokumentimin e plot të gjitha rasteve. Duke parë situatën, prefekti qarkut Kuksit, Safet Gjici, mblodhi grupin task force me qëllim angazhimin e të gjitha institucioneve në luftën kundër kultivimit të bimëve narkotike. Në këtë kuadër, dua që të paralajmëroj çdo drejtues vendor apo punonjës të policisë së shtetit, që të kryejnë me rigorozitet punën e tyre, pasi për ndryshe do të ballen me ligjin. Grupet e kontrollit territorial duhet që tregohet kujdesshëm, pasi tashmë është faza ku kjo bimë, në rast kultivimi, është lehtësisht e dallueshme. Ndaj kërkoj bashkëpunimin të gjitha institucionëve në mënyrë që ky fenomen të evitohet, në mënyrë që qarku i Kuksit të hiqet nga lista e rajoneve ku kultivohet bimë narkotike. Vetëm në qarkun e Kuksit, gjatë vitit 2013, u evidentuan 7 raste të kultivimit në parcela të ndryshme të kësaj bime, por vetëm një rast është zbuluar, duke prangosur vetëm një autor. Ndërkohë, vetëm në këtë periudhë janar korrik, në qarkun e Kuksit, janë evidentuar 2 raste të kultivimit të bimëve narkotike.